janë krejt njerë që na shtin me kesh në depresion. Robin Williams na ka thonë, unë e veç po du që kërkush mos më ndi si unë. E pikërisht, Williams ka kontribu në komedi edhe na ka pru filma me mesazhe motivuse, që shtin me dasht vetën, jetën edhe me qesh pa unal. Jim Carrey, Matthew Perry, Bo Burnham, krejt këta e kam përdor humorin si mburoj. I feel sad all the time. E se cili, ma që sharak se tjetri, gjithmonë kanë arrit me kesh pavarësisht traumave të brendshme. Edhe one, kur thom Miriam, e vazhdoj me bu video, ndërkohë po nina si Tyrese Gibson. Oh my god! Pete Davidson shpesh flet hapur për shëndetin mendor edhe përdor humorin si mënyrë për mu përballu. Like when I answer the door, I don't know if I'm supposed to like beat him up or like play catch. Sarah Silverman ka fol për depresionin që nga fëmijëria. I can't believe it. Bo Burnham e ka bo stand-upin Inside, ku flet për ankthën edhe izolimin në mënyrë çesharake, por të thellë. Pra, nëse një dikon që shtin me kesh, jepi pak dashni edhe atyne, se shpesh ata që na ndryshojnë ditën ka nevojë për pak dritë edhe vet. E për ma shumë kontent si kjo, subscribe në Urban FM 103.5 në YouTube.